Kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i cili të premte në Bruxelles ka takuar shefin e diplomacisë europiane Josep Borrell, ka thënë se nuk i është thënë që do të ketë ftesë për një takim të nivelit të lartë atje. Kujtojmë ndërkaj se presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić të dielën në Mini tha se pret që të ketë ftesë për takim në Bruxelles në ditët e ardhshme dhe se shpreson për një zgjidhje. Por pasi u kthye në Beograd, i ndryshoi pak fjalën duke theksuar se po kërkohet zgjidhje dhe se dikush do të marrë ftesë për të shkuar në Bruxelles, duke lënë të kuptohet se mund t'i dërgohet ftesë krye negociatorit serb dhe jo atij. Nga ana e tij, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka shtuar se në Bruxelles shkon për të nënshkruar marrveshjen me Serbinë, nëse ai ftohet për ta bërë një gjë të tillë, por as pak për të takuar presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Mirë, do të vazhdojmë që të flasim për zhvillimet më të fundit politike në Kosovë. Kam një komunikim të drejtë për drejtë, zotin Isen Berisha, deputeti i PDK-s. Zoti Berisha, mirë mbroma. Mirë mbroma, dhe pse po ndëgjoj dot. Ende nuk kemi një takim, apo le të themi zhvildim të procesit të dialogut midis Kosovës edhe Serbisë. Në kuadër të veprimeve, siç i kanë cilësuar ndërkombëtarët të një anshme nga ana e Kurtit, a është i domosdoshëm një takim midis qeverisë Kosovës dhe asaj të Serbisë në këto momente? Po tani takimet në shërbim të vazhdimit të dialogut mbesin domosdoshmëri, mbesin detyrim për shkak se dialogu është interesi i Kosovës, i cili dhe duhet qënde në përmbyllën e procesit të qytetë ndërtimit dhe shkputjes përfundimtare me Serbinë. Mirë po, ne jemi në rrethon kur kemi marrë detyra konkrete, qeveria Kosovës, përkat se zoti Kurti kanë marrë detyra tashmë të qarta, kanë pranuar në fakt, dhe pritet implementimi i tyre. Dhe më thanë, ju e dini se këta kanë pranuar i herës së pari detyrimet që kanë marrë nga takimi Bratislavës për riorganizimin e zgjedhjeve në veri dhe stabilizimin e situatës atje. Atje tani po duket një lloj heshtje, një lloj qetësie, disa veprime formale, simbolike, emocionale, më shumë, a kupton, ta zëm, unë i kam përgëzuar se në Zubin Potokë kanë vënë mbishkrimin në komunë Republika Kosovë, Slamojnë e tjera. Mirë po, përderisa serbët nuk janë në institucione, përderisa prap pritet bëhen veprime në atë drejtim, kjo qetësia atje është thjesht një para një heshti këtu para fortunës në një moment caktuar. Pastaj pagnasia e komunitetit serb atje me mos përfaqësim, largimi i listës serbe nga kuvendin, nga institucionet i policisë, gjyqtarëve, prokurorëve të tjera. Pra detyrimet që marr Bratislava ato presin implementim, po presin zbatim. Është filluar një proces, një votimi atje të një peticioni për shkarkimin e kryetarëve, votojnë duhet 3000 sa vota të komunitetit serb. Këta asë një që votojnë peticionin nuk janë votuës të atyre që sot janë zgjedhur dhe janë cilësusi zgjedhur rregullt ta kutadion edhe pse nuk përmbushin atë kriterin politik, stabilitetin, por me gjithate ka një disharmoni kushtetuese sepse njerëzit që i kanë zgjedhur, ata fare nuk marrin pjesë në nënshkrimin e peticionit. Gjitha këto, kur të akumulohen një ditë, do të shkaktojnë një shpërthemi cili do tjetë i pak në ashtëshem për njeve. Pastaj në fund të tëtorit... Për qëfar shpërthimi e keni fjallën, zoti Berisha? E burna? Për qëfar shpërthimi e keni fjallën? Për, shqipës, ju keni pa paralajmërime të qeverisë dhe të gjitha këtërve të politikës, dhe më thonë edhe të ndërkombëtarë, ju vëzhme dorë, po, për mundësinë një eskalimi dhe unë e kuta dion. Pra, në qovë se ne akumulojmë këtu nga pak nasi, ato s'jelin një moment saktur të një shpërthimi tipi që farë ishte Banska. Edhe jo erdi se rezultati këture akumulimeve përplasjeve politike dhe pak nasive politike dhe paqartësive. Mos mbajtjeve pozicioneve të qarta kurtetuse dhe në bazë të marveshjeve që i pranojnë palet. Tani, qeveria Kosovës ka pranur detyrimet të cilat nga Bratislava, të cilat duhet i përmbush për ta stabilizuar situatën e vrinjë me këtë edhe për këthimin e deputetve serbë në kuvend dhe Kosovës, të cilët e kanë e kushtzojnë çdo votim që kërkon shumicën e kualifikuar prej 2/3, na kishim amandamente kushtetuese në seancën e këtij sesionit pranverorë, dhe nuk arritëm fare të fusim proces, sepse është ai mekanizmi i votimit dyfisht. Këto është shumë të tjera, po tani shto kësaj edhe këtë paknastinë pa nevojshme ta quaj, që e krijuan me
me çështën e dinarit dhe me rregulloren e re të qeverisë të bankës qendrore, po, të gjitha këto së bashku. Të ndalemi pak këtu. Zoti Berisha. Po. Po, sepse kemi pasur deklarata tashpra nga ana e përfaqësuesve ndërkombëtar, nga O'Brien, nga Ovenier, Blinken nga Tirana në fakt u duk se ishte paksa më i balancuar. A duhet kemi frikë ne nga këto deklarata përfaqësues të majorancës thonë se në fakt ka pasur reagime edhe më parë për vendimet e qeverisë Kurti dhe marrëdhëniat nuk do të prishen. Pra askush nga majoranca le themi nuk e vënë në pikëpyetje marrëdhënien e mëtejshme të ndërkombëtarëve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës me Kosovën, megjithse ndërkombëtarët duket se kanë ashpërsyuar tonet. O'Brien tha, nëse nuk na shikon Kosova si partner, as ne nuk do ta shikojmë si tillë. Duhet kemi frikë nga këto deklarata? Shefe, çështja nuk është se kemi frikë. Çështja është se ne po stagnojmë ecën përpara vendit tonë. Ju dhe të gjithë neve jemi dëshmitarë se para çdo vendimore të vështirë për Kosovën, ëh, dhe të marrëveshjeve të Brukselit, të Letorit, të qendrimet e partnerëve amerikan, ka qenë mos të cenoni rendin kushtetues të Kosovës, mos të cenoni interesat e Kosovës. Dhe kjo është evidente këtë, asnjëherë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aliat dhe garantues të procesit politik nuk kanë kërkuar prej nesh që ne të shkelim kushtetutën apo rendin tonë. Dakor, po në rastin konkret donin që të përfshihej ky vendim në kuadër të kornizës së dialogut. Madje disa kanë thënë nuk ishte momenti i dur, duhet të ketë një tërheqje nga ana e qeverisë Kurti, se të gjithë dimë dhe jemi pro tërheqjes së dinarit nga territori i Kosovës, pra aq kohë sa Kosova e ka zgjedhur monedhën e saj zyrtare, ka të mbështetur në kushtetutë, diçka të tillë. Po. Tani nuk duhet të barazojmë situatat, nuk duhet ta relativizojmë situatën në këtë formë. Askush në Kosovë, as kushtetuta, as ligji bankës qendrore, as ndonjë qeveri dhe as individ nuk e shef dinarin si valutë të Kosovës. Kosova po, ka me kushtetutë në një po, me ligjin mbi bankën qendrore, po, valutë zyrtare që kryen pagesa, transaksione dhe të tjera, komplet po, sistemi fiskal. Po, po pse tani ky vendim se është parashikuar në kushtetutë vite më parë? Prandaj këtu është problemi. Po, prandaj se me këtë rregullore të re të bankës qendrore nuk u bë asgjë tjetër. Veç u kriju një furtunë në gotë pa nevojshme. Që ka shqetësuar ndërkombëtarët. Edhe cila për vlerësimin tim e ka qëllim ruajtjen e status quo. E status quo në procesin politik është interes rus. Këtë na ka thënë State Departmenti amerikan disa herë ka përsëritur. Dhe me këtë pozicion që kanë marrë tani në raport me dinarin, zbëjnë asgjë tjetër vetëm se po e fuqizojnë dhe po rrujnë këtë status quo. Pra, kjo nuk ka pasur nevojë të kërkoj të kaloj fare përmes rregullorës së bankës qendrore, sepse si e tillë është e trajtuar, domethënë është zgjidhur problemi i valutës e cila do të mbahet në Kosovë. Unë mendoj se kjo asgjë tjetër veç se do të shërbej Kurtit si pozicion rezervë për ta ruajtur këtë dhe ta vazhdoj ta ruajtur këtë status quo, dhe po t'ju referohemi deklaratave të tyre, tani që po i bëjnë përballë forumeve ndryshme ndërkombëtare, siç ishte kjo e Minijut, dhe ajo deklarata cinike e Kurtit se qenë të partnerës do të thotë se pajtohemi çdo herë. Kjo është shumë e logjikshme. Mirë po, shkaktimi këtij ekscesi përmes rregullorës dhe pse ka nevojë rregulloria e Bankës Qendrore të Kosovës ta trajtoj dinarin? Kjo është ne sikur të kishte thonë po ashtu me rregullore se nuk lejohet leku i Shqipërisë nëpër Kosovë. E në Gjakovën Prizren përdoret njerëz si në kuksën e në Tropoj. Apo kupton? Mirë po si me dinar, si me lekun apo me poundin anglez apo frangat zviceriane për të blerë në dyqanet apo për të qarkulluar paran, transakcione brenda Kosovës duhet të shndrojnë në euro. Mi pra, të gjithë dim tani pse është marrë ky vendim për dinarin, ëh? Për transaksionet e erta, për dritiet, për transportin e parave shpeshherë me furgone, me kamion në veri të Kosovës, tani të gjithë dim këtë. Pyetja është pse pikrisht tani dhe përballë reagimit kundër të ndërkombëtarëve pse nuk ka një tërheqje? Duket sikur konflikti po zhvillohet edhe më tej. Dhe këtë besoj se nuk e do askush, pavarësisht se bijem dakord për një vendim të tillë për dinarin. Mirë, unë jam dakord se paraja që hynë zezën dhe subvencionon atje krimin e kutadiumë, ajo duhet ndalit, por ajo është vepër penale, ajo është krim. Atë mund të ndalosh në kufi.
Pra, këtë Serbia në këshillën e sigurimit nuk e ngritin këtë formë, në këtë format çështën. Tha se po rrezikohen pensionerët e serb, po rrezikohen ata mësues të arsimtarë që ata i paguajnë me paga dy fishta krahas Kosovës. Pra, kjo ishte një veprimtari jo legjitime. Prandaj edhe u mendua të bëj asociacioni i cili kishte për qëllim që një herë mirë të ndalen veprimtaritë ilegale serbe në vendin tonë. Tani, cili është roli i kësaj rregullore të trajtoj dinarin brenda Kosovës? Pra, tani kemi sjell Kosovën në një situatë që po thuhet se me këtë po cenohen liritë dhe drejtat e tyre. Pra, kanë kthyer Kosovën në një mekanizëm ku dhunohen liritë dhe drejta njëri që shëndron fare. Kjo është pamaturia në vendime të tyre. Presidentja me deklarimet e vete, unë mendoj se nuk ka të drejtë. Sado që po mundohet të mbuloj me retorik, nuk ka të drejtë të dalë ndesh me vendimet e Bankës Qendrore, sepse fundi ajo është një institucion i pavarur. Pra, këtu duhet roli presidentes po lidhet me deklaratat e saj. Mirë, gjithmonë ka qenë ndërmjetëm qëndrimi i deklaratat e presidentes Osmani për zbutur paksa tonet, apo jo? Jo, nuk është roli ndërmjetëm. Ajo duhet jetë më proaktive në proces, jo të veprojë retroaktivisht sa herë që bëhet dëmi. Mos harrojmë se dhe marrëveshjet e kaluara, të cilat tash po i shohin si rrezik për integritetin dhe suverenitetin politik vendit, po kthehen edhe i kritikojnë edhe presidenti edhe shumë aktorë të tjerë të qeverisë dhe mirë po. Po mirë. Zoti Berisha, po opozita pse nuk reagon? Se tani po i kërkojmë llogari presidentes, ë, që është në detyrë. Opozita pse nuk reagon lidhje me këtë? Ju lutem, nëse thoni opozita pse nuk reagon lidhur me këtë, atëherë ju s'i keni përcjellur fare aktivitetin dash politik bërë në opozitës. Përse? Nëse me ndoni si ndëgjë, jo e do të them një diska tjetër, tjilë me këta, se opozita i ka reagimet e veta, tri partit në opozit kemi marë tri forma dhe primi për të ndalur. Dakord, po për periudën e tranzicionit, Kryeministri Kurti reagoi në basi kishte presion nga ana ndërkombëtare, jo nga presion e opozitës. Ndëgjë, ai presioni e opozitës, të lutëm, edhe njerë ta ka së qarujmë te. Partit opozitare morën se cila veprimet e veta. Okej, Alianca kërkon të me shku me boni asi emocion mosbesimi, që ishte i palo gjikshëm se si kem votat. LDK-ja filloj një kampanje me subjekt ndryshëm të interesit që nuk e dija adha efektin e vetë dhe disimit. Ne e si Parti Demokratike vendosëm bojkotimin, të mos i votojmë marveshme të ndërkomtarë dhe asë një agendë ligjore të qëvrisë. Dhe kjo ishte një formullë që po mund të anëmstron të qëvrisë, të atyturon të mund të avullinë. Mirë po, pastaj opozita e humbi atë konvencion, partit LDK dhe AK ja votuan marrëveshjen ndërkombëtare dhe kjo atë i kaloi krizën që po e ka plante. Por nëse thoni dhe opozita nuk po vepron, nuk po bën presion, atëherë edhe në mendësinë tuaj në Shqipëri, edhe në mendësinë tonë këtu në Kosovë, ka vetëm një lloj opozitarizmi. E ajo është me rënë shtetin me kryin zero, me kall institucionet, me gjujtë institucionet. Jo, unë po them drejtësisht kundërtën. Unë po them, opozita duhet reagoj edhe duhet imponohet që të mos aloj majorancën që të gaboj edhe të mos marrë kritikat, të mos prish marrëdhëniet me aleatët e saj më të rëndësishëm, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë këtë po mundohen të. Pikrisht këtë po bënë opozita. Nëse do të bënde, do të parandalon të reagimin e ndërkombëtarve. Opozita po bënë pikrisht këtë dhe ka në vazhdimësi ka qenë kundër këtyre formave veprimit. Opozita nuk është kundër zbatimit të ligjshmërisë dhe kushtetueshmërisë. Sa herë qeveria merr masa për zbatuar ligjshmërinë dhe kushtetueshmërinë, e ka mbështetjen e opozitës. Por, opozita është dakord me momentin se kjo ishte pyetja që unë ju ngrita pak më parë, ju më dhatë të drejtë, po ama pa e, le themi, zbërthyer eksaktësisht. Opozita ka drejtën thotë jo tani e dashur qeveria e Kosovës, ndoshta pak më vonë dhe me një proces, le themi, konsultimi më gjatë se 3 muaj. Se nuk vendosim në dyshim neve të drejtën e shtetit për lishmëri. Aq më tepër që vendimi për denarin, euron, është mbështetur në kushtetutën e Kosovës. Kjo nuk vjet në dyshim, nuk ka pikpyetje në lidhje me këtë. Të gjithë shqiptarët bin dakord në lidhje me këtë. Problemi është të mos cënohet marrëdhënia e Kosovës me ndërkombëtare, duke qenë se janë mbështetësit kryesor të shtetformimit. Apo jo? Pikrisht kjo është ajo që pari ka kërkuar në mënyrë të vazhdueshme opozita. Të zbatohet ligjshmëria dhe kushtetueshmëria në çdo pllan të vendit. Por,
të harmonizohen veprimet politike dhe vendimmarrja me partnerët ndërkombëtarë që kemi në vend, është Quinti, me theks me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Sepse nuk mund të shkohet tutje në çdo vendim që ka marrë kjo qeveri, pa u harmonizuar me partnerët ndërkombëtarë, me SBA-t, me theks. Ka ardhur deri te një presion ndërkombëtar, një tërheqje dhe një marrëveshje dëmshme për vendin. Këtë po thoja, pse duhet të ketë gjithmonë presion ndërkombëtar ku në një farë mënyre opozitën kundrejt veprimeve të gabuara të majorancës duhet ta bëj opozita në Kosovë. Ju lutem, unë këtë po desha ta thoja, po më ndërpret, pra edhe vetë reagimi i presidentes është retroaktiv, kjo nuk është proaktive në proces politik, arsyeja pse s'është. Sepse kjo ka braktisur shpinë politike nga cila është katapultuar dhe tani është në kundërshtim politik me Kurtin, që për çka dhe duhet ta ndjek kursin e tij politik, e kursi i tij politik është vetëm shkatrimi apo degradimi kushtetues i vendit. Dhe sjellja e Kosovës në atë pozicionin që sot ta shohin si një vend i cili po cënon liritë apo të drejtat e pakisë serbe në Kosovë që nuk qëndron. Prandaj gjithmonë si parti opozitare kemi kërkuar që çdo vendim të jetë i harmonizuar në mos me partnerë ndërkombëtar, por le ta sjellin kuvend. Le ta debatojmë paraprakisht. Ti ndihmojmë në krimin e politikave qëndrueshme dhe të cilat cenojnë raportin e Kosovës me theks me partnerët dhe me SBA. Për këtë po flisja edhe unë. Po këtu jemi në këtë zgripje, jemi sepse duke përdorur arrogancën e votave. Po pra. Duke mos pas kulturë. Nuk i sjell çështën tilla në parlament, po thoni. Po duhet jeni ju që ta detyroni. Po, nuk kemi na fuqi ta detyrojmë. Dëgjom, ne mund të mos marrim pjesë në seanca fare, ja jetë bojkot. Mirë, po ky ka shumicën e kualifikuar me të cilën mund ta kaloj çdo vendim që kërkon shumicën e tjerë, 51%. Pra, nuk e ka përfillur deri më sot në asnjë vendim. Dakor, po opozita ka mekanizmat e veta për t'ju imponuar majorancës. Një ndërtohë është edhe le themi protesta. Cilat janë ti, përgrupullojmë karikët mes parlamentit t'i kallim? Jo, ka thash, një ndërtohë është edhe protesta. Protesta për shfaqur pak nejësini qytetarëve. Ju lutem, nuk forma e protestave që farë jeni mësu me po Albin Kurtin, zdo t'i shirë një kur opozitën. Asë dhe format e protestat që bënë në Shqipëri, nga cilat do qoftë onë e opozitës, nuk do t'i shini kur në opozitën e Kosovës. Kultura institucionale dhe shtetërore nënkupton përdorimin e gjithë mekanizmave ligjor dhe kushtetues. Dhe atë po bënte Partia Demokratike. Dakor, po ju po thoni, po ju anashkalon majoranca edhe qeveria, apo jo? Ai ka fuqin. Ai mund të mos i sjellë në kuvend asnjë nga ato vendime. Si që dhe ka bërë. Nuk ka sjellë asgjë për të ratifikuar në kuvend. Deri më sot ka bërë gjithë ato marrëveshje, edhe planin franko-gjerman, edhe orin, edhe pranoi statutin që krijon një pozicion autonom të territoreve të komuna me shumicë serbe, dhe asgjë s'ka sjellë në kuvend. Pra, na, këtë dhe kemi ngritë, prandaj e kemi blokuar votimin e marrëveshjeve ndërkombëtare, që kërkojnë 2/3, ku kemi fuqime ndiku, dhe deshën ta detyronim që ai të ulet i herën me ne në bisedime. Mirë po, dy parti tjera opozitare, ja votuan marrëveshjet, i kaloi ato dhe tani, normal që e anashkalon një parti të vetme. Pra, ky nuk e ka kulturën politike të përdorë kompromisin, konsensusin politik brendshëm për vendimet të mëdha që duhet merren me një konsensus për gjithë spektrin politik, po edhe shoqërisë civile, edhe të institucioneve, mekanizma që kanë detyrim të mbrojnë demokracinë në Kosovë. Pra, asnjë këto nuk i ka përfillur. Leri këto, po kjo është ardhur ndesh edhe me partnerët ndërkombëtar, pa të cilët ne s'mund të ecim rrave përpara. Siç janë SBA-t. Dhe ju sot i pa deklarimet e tyre, prapë munduan t'i interpretojnë si t'i relativizojnë se gjoja s'mund të ecet përpara deklarata presidentes që e përsërit si papagallat e deklaratën e hershme të president Drugova pa partners, pa mirë s'mund të ecet përpara. Të Albin Kurti se t'jemi partners do të të pajtohemi, po të marrësh vendimet pa harmonizuar, kush po të shtynë? Pra, këta mënyrë cinike dhe ironike po tallen edhe me këtë segment, e cili do të ketë kosto për Kosovën. Nuk po flasim. Çfarë keni parasysh me kosto, zoti Berisha? Çfarë keni parasysh? Prisni sanksione të tjera? Kosto? A ka kosto më të rëndë se Kosova? Sa të ketë deklarata të tilla nga ana e ndërkombëtarëve, po thonë. Sanksionet. Kosova të jetë nën sanksionet e vendeve që vetë kanë shqiruar,
vete kanë ndihmu të bëhet shtet. E kuptova. Vete kanë njohë dhe po ja garantojnë ekzistencën. Çfarë po doni kosto më të madhe? A e dini ju si është bërë jeta sociale në Kosovë? Është e padurueshme. Këtu po mbulohen çështjet sociale ekonomike me këto tema të mëdha, bisedimeve të veriut të sulmit serbisë e kutadione. Por mos harroni se gjendja është e mjerueshme. Mos harroni se për një mandat qeverisë së Zotrit 500.000 njerëz kanë shkuar Kosovën. Dhe 80% të tyre janë me diploma universitare. Janë brezjeri. Nuk shef, askush nuk shef perspektivë këtu. Se cili e shef një rrugë se si me ikë. Po si po mendon ti se lufta serbisë nuk ne ka vra kaq njerëz? Ne kemi bërë një luftë dhe kaq humbje kemi pas. Kuptova. Pra, dhe Kosova është në një gjendje të trishtuese sa i përket kushteve social-ekonomike dhe mbajtjes së popullit brenda. Mos na shifni vetëm leadershipin dhe temat që prodhon Albin Kurti për ta tërhequr popullin zvarr pas propagandës së tij. Jo, ne mundohemi të bëjmë oponencë veprimeve të kryeministrit Kurti. Për këtë arsye edhe po bashkëbisedojmë së bashku. Zoti Berisha, të falenderoj. Dëgjoj. Po. Dëgjoj, nuk është çështja e oponencës. Është çështja e mos veprimit të tyre konform kushtetuesës. Këta në çdo hapëtyr po rënojnë aspekt kushtetues Kosovë. Shifëm Baskën 24. A pati një qëndrim të qartë ta zonë presidentes? Jo. A pati qëndrim të qartë të dy? Po çfarë qëndrimi pret nga presidentja? Kërkesën për të arrestuar Radojqiqin dhe t'i dorëzohet Kosovës. Pse? E ka dhe të drejtën e kompetencës lëndore. Sepse ajo është qytetari i Kosovës, i Gjakovës. Veprën penale ka kryer në Kosovë. Pse duhet ta shtrëngojnë në Serbi? Pse këta nuk bojnë kërkesë? Serbia na dërgojnë këshillin e sigurimit për çështje dinë për një rregullore të bankës tonë. Pa ju përzin çështjet e Serbisë. Kurse këta e kanë një kriminal. Dhe pse s'e ka bërë një kërkesë të tillë? Presidenti Osmani sipas jush, Zoti Berisha. Pse s'e ka bërë një kërkesë të tillë për ekstradimin Radojqiç? Dëgjoj, ka gjuhë të ndryshme me të cilën munduan me i kamuflu njerëz me imbulu këtë leadership. Por unë ta them me plot gojen. Janë me agjent. E kam përlarmëruar se po rrshet në tradhti dhe këta janë me agjent dhe po tradhtojnë interesat kombëtare. Me agjent nga kush? Me agjent atyre që kanë sponsorizuar për të kyçur politikë. E ata vetë nga Prishtina, nga Kosova janë. Zoti Berisha, faleminderit shumë. Të urojmë mbrëmje të qetë. Faleminderit edhe ju për mundësinë.